Kampionati botëror në futboll ka hi tash në javën e dytë, gati në javën e tretë po shkon. Ekipet janë zhvilluar shumë ndeshje sportive, e ekziston tash një farë përshtypje se ku qëndron cili ekip pak a shumë, sepse më pa duke luajt dhe kush mund të jenë pak a shumë në një farë forme favoritët potencial për edhe ata që ndoshta kanë dalë më keq apo më mirë se që është pritur. Nëse është ende herët dhe do të kemi pas edhe fazat më agresive të kualifikimeve, por një përshtypje e parë është dihet. Dhe derisa për sport dhe për futboll dhe për ekipet e futbollit kemi një farë përshtypje të parë, në politikë dhe për ndërtimin e qeverisë dhe institucioneve s'kemi kurrfarë përshtypje se si do të veprohet. Procesi i numërimit tashmë në një farë forme ka përfundu, numrat në kuvend dihen, por nuk e dim se çfarë do të ndodhë në të ardhmen. Sido qoftë, kemi thënë që në këtë periudhë, si Blitz Interview do të fokusohem më shumë të argëtimi dhe të sporti. Unë mësafire kam një person i cili ka një kontribut të jashtëzakonshëm në futbollin e Kosovës, edhe kontributin e tij direkt në teren tash e ka bërë dhe po e jep edhe në studiot televizive, e ka dhënë edhe në kuvend, do të shohim a do ta jep sërish në kuvendin e Kosovës, është edhe politikan, por më shumë është eksperti i sportit dhe i futbollit. Kam kënaqësinë që në këtë Blitz Interview ta kem të ftuar Bilbil Sokolin, trener, ekspert i futbollit. Bilbil, faleminderit që je. Është kënaqësi të jem së bashku me juve, me që njihemi gjatë edhe kemi qenë shumë shpesh në studiot e njëjta televizive. Është kënaqësi tash gjatë kësaj kohe kur mendoj që kampionati botëror ka hinë në një fazë të dytë, në rundin e dytë të ndeshjeve dhe tash si që e thatë edhe pak a shumë kemi pa qasjen e ekipeve, formën e ekipeve, ndoshta aty këtu ndonjë dobësi të ndonjë ekipi, edhe pse është shumë herët. Bilbil, a ja ka marrë anën, a ja morri anën më në fund sporti politikës këto javë? Unë mendoj se futbolli në bazë të asaj që apo shoh në qytet, interesimi është shumë i madh me i përcjell ndeshjet e futbollit që po zhvillohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Meksiko dhe në Kanada, sepse këta janë nikoqirët e këtij kampionati. Dhe po luhet me një format tjetër, por duhet me cekte se vërtet pjesa dërmuese janë të përqendruar në ndodhit rreth formës ekipeve, rreth rezultateve, rreth lojës ekipeve dhe popullata në këtë moment po e përcjell më shumë kampionatin botëror se se çfarë po ndodh në politikë. Je duke komentu kampionatin botëror dhe ke dalë në komentimin e kampionatit botëror me njëherë mas një fushate zgjedhore. Çka vren si dallim kështu? Ku njihesh ma mirë? Jo, duhet me cek se unë si profesionist jam i sportit dhe nuk diskutohet as pak që shumë mirë, shumë ma mirë ndihem në sport. Unë ende nuk e kom ndi si sportist atë pjesën e fushatës, kom marrë pjesë në disa tubime, në disa takime që organizohen zakonisht gjatë fushatës. Krejt çfarë mund të them, unë ndihem shumë ma mirë në pjesën e sportit edhe kom thonë, unë profesionin nuk e ndroj për shkak të politikës. Motivi kryesor ka qenë, jo është dasht këtij parlamenti një ekspert i futbollit, i sportit, jo, nuk jam vetëm ekspert i futbollit, unë jam profesionist i sport, para së gjithash jam mbi 35 vite ligjërues në universitet, në Fakultetin e Kulturës Fizike dhe Sportit, dhe aty e kom dhënë kontributin tim si ligjërues në lëndët sportive dhe është profesioni im. Pastaj një kohë gjatë kam qenë dhe si trener, isha edhe jam trener, dhe qëllimi kryesor, motivi kryesor është që në një shtet të ri çfarë është Kosova, mos të ndodhin gafe të mëdha në sport, sidomos të pjesa e infrastrukturës. Ju po e shihni që po ndërtojmë objekte sportive, shpesh kërkesa të janë megalomane. Për shembull, kërkohet të ndërtohet një stadium kombëtar, të kërkohet të ndërtohen stadiume nëpër qytete, të gjitha janë të të nivelit. Pse konsideron megalomane kërkesën për stadium kombëtar? Jo, nuk është kërkesa megalomane për stadium kombëtar. Kërkesa megalomane janë që nëpër gjitha qytetet dëshirojnë të ndërtohen stadiume mbi 10-12.000 shikus. Po, Tash imagjinoni, jo është 9.000 shikus, 8-9.000 shikus në Drenas, 12-13.000 shikus në Gjakovë. Unë mendoj që stadiumet tona ma shumë se 5-6.000, 7.000 shikus nuk mund t'i nuk mund t'i absorbojnë ato kërkesat tona se kinse do të kemi 20.000, 10.000, 15.000 shikus, na duhet me ditë sa kemi kapacitetin edhe të mirëmbajtjes. Një stadium prej 15.000 shikusve, varësisht prej asaj çfarë cilësie është, shkon prej 3 deri në 15 milion mirëmbajtja e tij. Dhe na duhet me qenë të vetëdijshëm nëse ndërtojmë hajde 10 stadiume me nga 10-12.000 shikus, dhe në qoftë se mirëmbajtja aty shkon ka 3 milion, 4 milion mesatarja, imagjinoni na vyn 50 milion veç për mirëmbajtje, kurse kapaciteti jonë, unë mendoj se nuk është aq i madh, prandaj duhet me pas kujdes në këtë drejtim çka ndërtojmë. Kurse stadiumi kombëtar është i nevojshëm të ndërtohet, por duhet me pas parasysh edhe vendin edhe forma se si duhet duket ai stadium. Në qoftë se ju ndërtoni një stadium, tash stadiumet duhet me qenë pranë qendrave të mëdha tregtare. Stadiumi duhet me qenë me qasje afër autostradës, afër aeroportit. Këto janë disa Ka qenë dy opsione, Bërnica dhe Drenasi. Ka qenë opsione Bërnica edhe Drenasi, më duket është trajtu, është që numri i shikusve është përmend prej 30.000 dikush, 50.000 dikush edhe 60.000, kurse ne si shtet i vogël që kemi 1 milion e 700.000 banor në matjet e fundit si, po mendoj që stadiumi jonë maksimumin duhet me qenë 15.000 deri në 20.000 shikus, ishte dasht, sepse është e vështirë të mirëmbahet ai stadium në qoftë se ndërtohet edhe kudo që ndërtohet, unë mendoj se duhet të bëhet një ekspertizë profesionale, duhet të shiqohet përpos atij fizibilitetit të tokës që e bojnë zakonisht, duhet të shiqohet edhe fizibiliteti gjeografik, pozita, fryma, ka frymë gjatë 365 ditëve, në qoftë se kemi frymë, duhet të stadioni mbyllun, nëse ndërtohet stadiumi mbyllun, duhet dielli artificial për me mujtë me pas bari, vegetacionin, këtë këto duhet me qenë afër asaj lokacionit ku lidhet me nxemje qendrore. Gjitha këto duhet mi marrë për bazë edhe mandej me u ndërtu duhet me qenë afër autostradës. Na megjithatë e kemi aeroportin e Slatinës edhe aeroportin e Shkupit e kemi afër që nuk kemi asi probleme edhe rrugët janë të qasshme, por këtë duhet ekipi ekspertëve të vendosë edhe pas një analize të qasim edhe të ndërtojmë. Ka nevojë stadium kombëtar, ka nevojë me qenë stadium modern para së gjithash, në region çfarë kemi, konkretisht është në Tiranë se duket një stadium shumë modern i cili sjell të ardhuna, na këtë duhet me pas parasysh sepse ai stadium duhet të mirëmbahet dhe mirëmbajtja e një stadiumi modern është shumë e kushtueshme. Dhe po e bëj pyetjen e fundit jashtë kampionatit botëror se Pas kësaj pyetje do të shkojmë me kampionatin botëror në futboll. Çka po ndodh me lojrat mesdhetare? Kam një farë përshtypje që, si më thonë, nuk jemi kërkah në drejtim dhe që ndoshta si më nuk kena mujt me nxon afatet. Lojrat mesdhetare 2030, Prishtina 2030 që mbahen në Kosovë, po mendoj që janë lojrat para së gjithash të karakterit ndërkombëtar, janë një moment ku mund të përcillet imazhi i shtetit, nuk diskutohet, do më thonë krejt kjo, po rreth asaj duhet me sqaru opinionit se janë 35 shtete anëtare të Komitetit Ndërkombëtar të Lojnave Mesdhetare, do më thonë anëtarë të Komitetit Lojnave Mesdhetare janë 35 anëtarë. Në 35 më duket është në mesin e 35-ve është edhe Serbia, sa di. Po. Dhe unë nuk besoj që ata do të marrin. Nuk e besoj, por çfarë mund të ndodhë. Për deri në 2030 nuk mund me parashiku, mund të ketë edhe garus, po 35 antarë. Dhe unë po mendoj që nuk është vështirë me, e, me kriju apo infrastruktura me i plotësu të gjitha kriteret që kanë nevojë lojnat mesdhetare. Na nevojitet Stadiumi Olimpik Adem Jashari të përfundojë, sepse aty mund të bahen hapje edhe mbyllje, sepse i plotëson kushtet rreth pjesës organizative të lojnave mesdhetare ku është atletika para se gjithash aty edhe ka shtegun e atletikës. Stadiumi do të jetë i gatshëm, jam i sigurt aty, ku pjesa e madhe do të zhvillon aty, stad në objekte sportive për judo, mundje, me siguri do të barten në Pejë. Unë detajet nuk muj mi ditë, sepse këte është master plani edhe është komisioni i veçantë që punon pranë Komitetit Olimpik dhe bartësit e organizimit janë Komiteti Olimpik. Politika, gjithsesi shteti i suporton, i mbështet me infrastrukturë, me siguri, sepse dihet që presim që të jenë prej 15.000 deri në 20.000 mysafirë. Sportist. Sportist edhe pjesa shtesë. Ekip po. Do thonë, kjo është dihet një gjë tjetër që do për herë të parë organizohen në lojnat mesdhetare organizohen një shtet i cili nuk ka dalje në det dhe këtë zgjidhje këtu është gjetë zgjidhja, domethënë po lojnat mesdhetare dhe garat në lundrim individuale dhe ekipor do të bëhen në Durrës, në Shqipëri, edhe kjo është krejt ka shku sipas planit. E vetmja gjë është vonu derisa derisa është është aprovu ligji për organizimin e ndeshjeve e komite e lojnave mesdhetare, sepse ju dini që një, një vjet e gjysë, dy vjet ligji për lojnat mesdhetare ka qenë në kushtetuese dhe tani janë aprovu shumë ligje dhe së fundit është aprovu edhe edhe amandamenti për organizimin e lojnave mesdhetare në bashkëpunim me, me Shqipërinë. Dhe unë mendoj se deri në vitin 2030, në realitet deri në janar të 2030-ës duhet të jetë e gatshme çdo gjë. Në janar 6 muaj para zhvillimit të ndeshjeve të garave, është një komision i cili jep mendimin, do sot bjen vendimin se mund të zhvillohet apo jo, pasi të bën kontrollimin e objekteve sportive edhe e sheh gjendjen se në çfarë gjendje në ata dhe dhe në sa optimist që, që Kosova i mrrin afatet. Unë jam shumë optimist sepse sepse 135 shtete nuk është ndonjë organizim sikurse që kishte me qenë për shembull Lojnat Olimpike, Lojnat Olimpike janë janë mbi 300 anëtarë, anëtarë të Komitetit Olimpik Ndërkombëtar. Këtu kemi të bëjmë me lojnat mesdhetare, është një garë shumë ma e kufizume. Po shoh shumë panik edhe tek sportistët se a mundemi me mbri, a s'mundemi me mbri. Unë mendoj që që pishinat janë në përfundim e sipër. Deçani, Podujeva, disa pishina olimpike të cilët i plotësojnë kriteret. Stadiumi Adem Jashari do të jetë i gatshëm për sporte të vogla, renovimi i disa sallave që do të jenë të gatshme për këto, renovimi pritja e sportistëve në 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 konviktin e studentëve do të thotë fshati olimpik është në është në renovim apo në në program që të jetë i gatshëm, do thotë, unë mendoj që kapacitetet tona i plotësojnë. Kemi mundësi të organizojmë këto lojëra mesdhetare edhe çdo gjë me mbri me afat. Unë po mendoj që kemi kohë dhe nuk janë këto kushte që Kosova nuk mund t'i plotësojë. Profesor, po shkojmë tash te kampionati botëror në futboll. Janë Jo, është kry, ta themi kështu, raundi i parë, ndeshjet e para janë zhvillu, cila kombëtare ju ka lënë më shumë përshtypje? Shqyqe në fillim të kampionatit të në xhirot e para, është shumë vështirë, shumë vështirë me analizu gjendjen fizike, teknike, taktike, psikologjike të grupit. Çka kemi pa në tash është që kampioni aktual Argjentina është me Messin në krye, jashtëzakonisht mirë e, e vendosur edhe edhe kom pa formën, mobilizimin e tyne, kom pa Gjermaninë, kom pa Francën, kom pa uh, Anglinë, Kemi pa, këto janë afërsisht... Kush nga këto të ka lënë më shumë ty përshtypjen? Këtë, këtë përshtypjen e parë, ta themi kështu. Përshtypjen e parë, kom pa Franca shumë e mobilizume dhe udhëhequn jashtëzakonisht mirë, po jo me dallim të madh nga Argentina, nga Gjermania, i thashë, nga Anglia, por duhet me cek se në formë shumë të veçantë apo janë ekipe të cilët janë organizatore Meksiko, Kanadaja dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto janë të tri ekipe të cilët kanë startu jashtëzakonisht mirë edhe tregojnë që kanë shumë mobilizim mrenda grupit. Shihni, në kur e shiqoni një ndeshje, e shihni mrenda grupit si funksionon. Në qoftë se në, në ndeshjen e parë e sheh që janë befasit ata të cilët i, i, i zbulojnë dobësitë e kundërshtarit. Befasia më e madhe ka qenë kepi i gjelbërt me Portugalin. Rezultati 1-1 apo 0-0. Tash ishte, ishte befasi shumë e madhe një ekip i cili befasoi, vërtet befasi dorës parë. Befasia e dytë ishte Katari dhe, dhe Zvicra. Zvicra është njëna prej 10-15 ekipeve më të mira në, në 15 vitet e fundit në rang list e 10-ta, e 12-ta aty sillet që do thotë se unë mur një rezultat i barabartë 1-1, ishte befasia e dytë dhe befasia e tretë mund të konsiderohet ndeshja Australi-Turqi. Ekipi cili, cili ishte shumë cilësor i Turqisë humbi ndeshjen nga Australia dhe në momentin kur Turqit kishin një një seri të ndeshjeve shumë të suksesshme, edhe kjo ishte befasi. Por kjo këto janë vetëm ndeshjet e xhiros së parë. E në xhiron e dytë, tash kur fillojnë kalkulimet taktike, aty do të shohim sa janë ekipet të mobilizum. Këto janë ekipet të yjeve që kanë yje, yje në grupe, edhe ky menaxhimi këtyne është pak problematik. Prandaj tash do të shohim si është ajo pjesa taktike e këtyne futbollistëve, të cilët në momente mujnë me pas krizë. Fitoi dje Zvicra kundër kundër Bosnës me rezultat bindës, po fitoi edhe Kanadaja kundër kundër Katarit me rezultat 6-0 dhe doli në vendin e parë në tabelë. Tash janë takimet mes të Kanadas edhe edhe Zvicrës, të cilët masin forcat, po. Masin forcat kur do të jetë për vendin e parë sepse edhe pozita e parë është kalkulim taktik për me marrë pjesë në ndonjë grup, me ik ndonjë kundërshtari, këto janë zakonshme që ndodhin, por por që mm, shihet forma edhe mobilizimi i tyne ekipeve. E përmende Zvicrën, Xhaka mbrëm realizoi gol. Është një farë një gëzim që e marrim na gjithë shqiptarët, e posaçërisht kur s'kemi as Kosovën, as Shqipërinë këto gara. Me këtë veprimtarinë e tij sportive të shumë, a është Xhaka lideri dhe futbollisti më i mirë shqiptar i gjitha kohërave, apo keni ndonjë tjetër në, para, në listë para tij? Shiqoni, varësisht në, në kohën të cilën, të cilën periudhë ka qenë një futbollist, por Xhaka me siguri është futbollisti më i mirë shqiptar i cili luan në katër kampionate botërore në po aq më duket edhe kampionate evropiane, tashti mos më merrni për këto statistika, por është vazhdimisht njëri prej futbollistëve lideri i ekipit, njeri me kontribut shumë të madh, ka lujt në ekipet shumë të fuqishme të Evropës, Tash pakës është i atakum pas kësaj ndeshje me Katarin dhe ka pas një tronditje mbrenda, mbrenda taborit të Zvicrës, mu për shkak se Xhaka ka kritiku grupin për angazhimin dhe mandej ka pas komente se kinse lojtarët kanë reagu. Kjo është vetëm tendenca që të shkaktoj huti, të shkaktoj tronditje mbrenda mbrenda grupit, se ky faktor psikologjik është faktor shumë i rëndësishëm që të kontrollohet. Dhe ky është madje vendimtar për një ekip të jetë i suksesshëm, sepse mbrenda klubit futbollistik është lehtë t'i menaxhosh grupin, ka hierarki, por kur luni në një kombëtare, në një përfaqësuese si të doni thuni, ë Aty janë të gjithë yjet që vijnë, edhe secili prej atyne futbollistëve që është brenda grupit e ka të shprehun jashtëzakonisht në nivel të lartë egocentrizmin edhe po, gjithë gjithë mendojnë se çdo gjë sillet rreth rreth atyne individëve dhe në qoftë se ju atakoni me ndonjë deklaratë atëherë shkaktoni brenda grupit përçarje. Po ai dha përgjigje, bro. Ai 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 ju ka dhënë përgjigje në një farë forme. Në një farë forme Edhe reagimi i pas deklaratës së atij Ibrahimoviqit i cili i cili nuk ka qenë korrekt, Nuk ka, ka insistu kinse është dasht me gjujt një penalti ai që shënoi dy gola në ndeshjen, kurse Xhaka ka qenë kapiteni i ekipit për mujt me qenë sportist i niveleve tjera e tjera, ta mbaj grupin në dasht me ekzekutu tjetri. Unë po mendoj që në këtë eveniment nuk mund të ekzekutoj penaltin gjujtjen e lirë dikush që s'është i planifikum. Po duhet gjuj sepse është shumë e rëndësishme edhe penaltia. Me vetë faktin që nevojitet të shënohet gol, atëherë më mirë ta ekzekutoj dikush që ka përvojë, në këtë rast Xhaka, sepse ajo gol diferenca është edhe shpesh vendimtare në rangim. Edhe ndodhi, mram ndodhi që Kanadaja fitoi kundër Katarit me 6-0 dhe doli në vend parë. Edhe pse Zvicra fitoi bindshëm, por nuk mjaftoi ai gol average. Domethënë dhe kjo është e rëndësishme, por këto deklarata kur stërmadhohen kështu, atëherë e kanë qëllimin me shkaktu përçarje brenda grupit, që është shumë e lehtë. Edhe tash kjo e ngjashme është ka ndodhur edhe te Portugalia, ku është Cristiano Ronaldo dhe shumë vërejtje për shkak të egoizmit, për shkak të mosbashkëpunimit në momente vendimtare dhe këtu kërkohen arsyet për dallim prej Argjentinës, e cila brenda grupit ka një homogenitet të lartë dhe të gjithë janë nën udhëheqjen e liderit. Messi ende është i paprekshëm aty dhe po mendoj që zakonisht thuhet kush e fiton kampionatin botëror. E fitojnë ata që janë mësu me fitu. Këtu fituest janë francezët, spanjollët, nuk i përmendëm, të cilët po ashtu kanë dështu në ndeshjen e parë. Në realitet me kepin duket ka qenë Spanja e cila ka lujtë se ta përmirësojmë gabimin, edhe e cila ka barazu me një ekip i cili krejtësisht është modest, ku një vlerë një lojtari Jo, s'krahasohen, vetëm Lamine Yamal kushton sa krejt dy herë ekipi kundërshtar që lujti. Për të paktën ajo ndeshje e prodhoi një hit medial, portierin e kepit. Po, ishte lojtari i ndeshjes, edhe zakonisht me këto statistikat ku një ekip dominon me 75-80% dhe nuk arrin që të fitojë ndeshjen, atëherë zakonisht del portieri lojtari i ndeshjes sepse ka shumë mbrojtje, shumë përkundër shumë goditjeve që ka kundërshtari dhe portieri kur arrin që t'i mbrojë ato dhe del me rezultat të barabartë, atëherë është njeriu i ndeshjes, lojtari i ndeshjes del portieri, zakonisht. Apo e vun Portugalia madhështinë e Ronaldos, nga madhështia e Ronaldos? Sepse e përmendet pak. Unë jam është kontrolli i grupit aty brenda atij egocentrizmit që e cekëm duhet me qenë prioritet i punës së çdo trenerit që të menaxhoj grupin. T'ja u bëj me dije futbollistëve se kush është ai që do t'i prin përpara. Ju shihni shumë shpesh gjatë ekzekutimit të gjujtjeve të lira afrohet aty ku s'ka informim ma të hershëm, atëherë mbrin kushdo që e merr topin, e zakonisht këta që janë me shirit kapitenit apo këta që janë lider të grupeve, ata kinse vendosin. Në këto grupe ka luhatje edhe të formës, edhe në qoftë se Portugalia edhe në ndeshjen e dytë do të jetë po ashtu me rezultat të dyshimt, kisha me thonë, nëse befason ndonjë barazim, atëherë do të ketë shumë problem menaxhimi i grupit lojtarëve brenda, do të ketë shumë pakënaqësi. Harova me përmend Holandën, e cila po luan jashtëzakonisht mirë, duhet me përmend Japoninë që duhet luan mirë, që po luan mirë, dhe këto që i kemi mbri me i pa, por këto janë vetëm tek ndeshjet e para. Tash në ndeshjet e dyta i cili sapo ka fillu, raundi i dytë, aty do të shohim formën e vërtetë. Zvicra është kthyer rezultateve në rundin e dytë, në ndeshjet e dyta, edhe ka tregu formë jashtëzakonisht mirë, kurse thash Nikoqiri, Kanada, Meksiko edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë për çdo lavdat, sidomos Shtetet e Bashkuara luajnë shumë shpejt, luajnë me ritëm, luajnë pa gabime, me intensitet lartë dhe është shumë vështirë, është shumë vështirë tash. me parapa, me parapa favoritët e mundshëm për, për, për rival të këtyne që kanë që janë kampion të botës, e kanë shiju, si që është Argentina, Spanja, Franca, këto janë ekipe, Gjermania, të cilët janë mësu me fitu. Edhe të shofim, mm, ka pra parashikime të ndryshme. Në këtë garën, Messi Ronaldo, s'po e sheh Ronaldon në kuadër të, në zonën e favoritit. Jo, nuk, nuk, nuk e shoh si, si favorit mundshëm. Favorit kryesor, ta themi kështu të ngushtë. Sepse vjen, vjen një ekip, një, një grup i lojtarëve sulmuesve që vërtet janë Haaland, për shembull, është një sulmues jashtëzakonisht i niveleve të larta. Mbappe është sulmues po ashtu ma i mirë i Francës. E kemi Messin, unë mendoj se në mes tyne tre futbollistëve do të jetë do të jetë lufta ma e madhe sepse këto do të jenë edhe ekipe të cilët do të shkojnë më tutje, kështu. Edhe ata që do të luajnë ma shumë ndeshje, ma shumë ma shumë ndeshje në mes të këtyne gjigantëve, në mes të këtyne ekipeve ku ku në përbërjen e tyre kanë yjet e mëdhenj, mendoj që gjasat ma të mëdha që të arrijnë ma shumë gola, sepse është numri i ndeshjeve. Kush është mes tyre favoriti? Në mesin e këtyre tre lojtarëve, kënd e sheh ti personalisht si më favoritin? Për të qenë lojtari i turneut. Ma favorit e shoh Mbappe, sepse aty çdo gja kontrollohet, është trajneri me përvojë që ka fitu tituj dhe në bazë të asaj çka kemi pa në ndeshjen e parë, edhe pse ka shënu dy herë, e Messi ka shënu tri herë, unë konsideroj që sulmuesi i i Anglisë do të jetë Ma përkujtoni... Kane? Kane, po. Edhe Haaland, Messi edhe Mbappe, këta katër futbollistë do të jenë do të jenë futbollistë të cilët do të konkurrojnë për këpucën e artë apo për golshënuesin e kampionatit botëror. Unë për veti jam tifoz i Anglisë, sepse po, gjithmonë jemi afru. Në fund kush është për ty? Po, unë kisha pas dëshirë me qenë Anglia për shumë arsye, mendoj që Para së gjithash, ata gëzojnë një, një simpati të veçantë, kur kom mrri me i pa në Kosovë, këtu kanë qenë shumë të afërt këtu me neve, dhe kanë tregu një, një sjellje sportive të cilën unë as nuk kom mujtë me imagjinu, por duhet mos me harru se edhe pritja ka qenë qaq, ka qenë po. qaq e mirë, sa që kjo nuk ndodh në një garë në kualifikimet. Se përndryshe nuk është lehtë me tifozët anglez. Pak nuk është lehtë, jo, po tifozët brenda brenda tifozëve tanë, thu ti se nuk ka qenë aspak rëndësishme kush po fiton. Po ata po. Kurse, ka qenë një farë është një garë, një garë për kualifikim, që shumë e rëndësi kjo. Dhe nëse kom pa ndonjëherë ndeshje, siç thonë, vëllazërore, atëherë ndeshja me me Anglinë, Kosovë, Angli, Në stadiumin Fadil Vokrri ka qenë ndeshja ma specifike në këtë drejtim. Si trener, kush po ta po ta po ta mush mendjen më shumë? Deri tani. Unë unë thash A ka ndonjë befasi këtu? Befasi qoftë për të mirë, është herët, është herët. Zakonisht, zakonisht kanë ndodhë befasi në rundin e parë. Ish kampionët e botës ka ndodhë që menjëherë në rundin e parë të eliminohen e mos shkojnë, i ka ndodhë Spanjës, i ka ndodhë Gjermanisë gjatë gjatë garës, gjatë kampionatit. Dhe po thoni që ky kampionat shumë më i parashikueshëm, ë? Ky kampionat nuk është i parashikueshëm, por FIFA është përkujdes që kjo mos me ndodhë. Për arsye se ka lënë mundësi që edhe 8 ekipe nga vendi i tretë mund të shkojnë të kualifikohen dhe kjo zakonisht ndodh ekipeve, ekipeve të cilët të cilët në moment mujnë me dalë jashtë formës, por që janë emra të mëdha fitues të e kupave dhe ata të rikthehen mandej, i lënë mundësinë, sepse në këtë format për herë të parë luhet, domethënë janë do të kualifikohen pas rundit të parë 32 skuadra, kurse ma herët me 32 është startu. Është startu. Edhe është shtu numri, se a është ma mirë apo ma keq, do të shofim pasi të përfundoj pas analizave, sepse çdo gja që që përkthehet në në sajë të vlerave financiare, do të dihet a ka qenë ma i suksesshëm, a ma pak i suksesshëm. Profesor, po imagjinojmë veç pak. Kosova me qenë në kampionat botëror. A kish mujt me, dhe ku kish mujt me shku? A ke, apo e kish përfundu në fazën e grupeve? Nga ajo që po e sheh sot. Dihet se në cilin grup do të ishte, do të ishte edhe me SHBA-të me tjerë. Po, unë un po mendoj që nuk është dashtë m'u lëshu rasti në Prishtinë, sepse kemi lutë si vendas edhe ai rast vështirë do të vjen, por jam i sigurt që Kosova ka potencial që të luftoj dhe të befasoj, por edhe të jetë e prezentume denjësisht në një kampionat, në një eveniment botëror çfarë është ky që po luhet në në Kanada, Meksiko dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe unë mendoj që në këtë grup jam shumë optimist që Kosova ish ish prezentu shumë suksesshëm dhe do të kishte gjasë të ishte e dyta? Unë mendoj që ka pas gjasë nëse jo e dyta edhe e treta, pse jo, sepse sepse ky eveniment nuk është i njëjtë si në kualifikimi. Domethënë këtu këtu janë faktor psikologjik në qoftë se ekipi është me karakter të fuqishëm, faktori i parë, faktori i dytë është ajo pregatitja tekniko-taktike, fizike që duhet të jetë prezente, na kemi ekip i cili lun shpejt, i cili ka futbollist Pse lëshuam rastin? Pse humbëm me Turqinë? Unë mendoj që pas A tregon kjo për karakter diçka? Apo jo? Po tregon, dallimi është po tregon shumë faktor janë këtu, unë po mendoj që pas ndeshjes me Sllovakinë pati një një u, u kriju një komoditet i panevojshëm Ndoshta edhe eufori fillun me andrru se shpejt, se shpejti do të jemi, shumë shpejt do të jemi në, në kampionat botëror, na ndanin vetëm 90 minuta edhe atë në terrenin tonë, do gja të cilën ishte pa, pa imagjinueshme se na mund ta humbim ndeshjen, e fitum Suedin në terrenin tonë, fitum ndeshje, lujtëm mirë me Zvicrën, fitum Sllovakinë atje dhe kriju një, një, Një... Një bindje që jemi në... Bindje që na nuk ka pengesë. Në elanin e fitores. E, e sakt. Në vrullin e fitores. Dhe kjo na kushtoi, domethënë, çka është dasht me bo dhe çka kemi bo, tash lehtë është, por po mendoj që pas ndeshjes me Sllovakinë çdo gjë është dasht me qenë izolume, çdo gjë është dasht me u, me u komentu si punë jo e kryme me Sllovakinë, punë e cila as për gjysëm nuk është e kryme, punë vetëm fillimi ka qenë, kurse, kurse punë e kryme do të jetë nëse fitojmë me Turqi. Në këtë farë moto kisha me thonë me u udhëheq apo me u parapregadit ndeshja për, për kundër Turqisë, edhe po mendoj që patëm shumë shumë lëshime që janë të zakonshme sepse jemi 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 shtet i ri në këto gara, ishte e kisha bindjen që na duhej organizimi nga tribuna, te banka, te lojtar, të gjithë kjo me qenë e planifikume, e organizume dhe edhe drejtume në këtë në këtë formë që mos me dështu. Kemi pas rastin ideal, nuk e kemi shfrytëzu. A, a, është, a është kërkesë e, e drejtë kjo që po i kërkojmë kombëtares tonë herë të kualifikohen në kampionat evropian, herë në botëror. A kemi ne në realitet ë lojtar, grup lojtarëve në dispozicion që i është dashtë me na dërgu në këto kompeticione? Apo thjesht kemi më shumë dëshirë? Unë mendoj se në sajë të parametrave, sepse neve duhet me na udhëheq parametrat. Pas parametrave. Po, vlera, vlera e lojtarëve, pastaj forma e lojtarëve, vendi ku luajnë ata, ligat të cilat luajnë lojtarët. Formën e kishin të mirë. Formën e mirë. Vendi ku luajnë janë Bundesliga, pastaj patëm Liga Italiane, nëse thojmë Serie A, 3-4 futbollistë Rrahmani luan në kampionin e Italisë, Serie A, Muriqi ishte në vendin e dytë si golshënues pas Mbappes me numër të madh të golave. Fisnik Asllani dhe Abdullahu e të tjerët ishin në Bundesligë dhe na me të drejtë. Ky optimizëm nuk është vetëm në sajë të dëshirave, vetëm, por ishte i bazum në, në fakte dhe na kemi potencial, kemi pas potencial Unë shpresoj që në kampionatin evropian, në kualifikime, do t'i arrijmë qëllimit që të kualifikohemi në një evropian, sepse kemi potencial, ka cilësi ekipi, po shpresoj që, po shpresoj që këtë potencial ta shfrytëzojmë dhe shpejt jemi në këto evenimente, sepse janë të rëndësishme. Nëse dikujt i duhet, ma së shumti i duhet Kosovës një prezantim ndërkombëtar në futboll, qoftë në evropian apo qoftë botëror. Pas pas çdo moskualifikimi, mas çdo rezultati kemi ndrru vetëm trener. A duhet përgjegjësia të shkojë përtej trenerëve? Po sigurisht, sigurisht se trajnerët të cilët kanë qenë angazhum sot nëse shihni ata asnjëni kërkund s'punon. Kjo dëshmi që ata nuk kanë qenë trajnerë cilësor dhe madje, madje është fakti që ata askund nuk punojnë. Edhe, edhe Foda është njëri prej trajnerëve cilësor, nuk diskutohet, nuk krahasohet me ata që kanë qenë përpara, por duhet me pranu që ndeshja me, me Turqinë nuk ka qenë e udhëhequn, nuk ka qenë e kontrollum si duhet, edhe as e drejtume si duhet nga, nga trajneri, sepse për shembull e paimagjinueshme për mu ka qenë një futbollist i Serie A, mesfushori ma i mirë me ka tiparet sulmusit, apo sulmusi ma i mirë si të doni, Zhegrova mos me qenë pjesë e ekipit, o ka qenë luks i madh për neve, nuk, asnjëherë s'kom e kuptu. Unë kom qenë prej të rrallëve që, që kom kritiku këtë qasje, sepse neve na është dashtë fitorja. Dhe mandej komentet, përgjigjet kanë qenë të formës se e kemi zgjedh ekipin ma të mirë, jo lojtarin ma të mirë. Në realitet, ekipi ma i mirë bëhet prej lojtarëve ma të mirë. Ashtu ish dashtë me qenë? Ashtu ish dashtë, është e logjikshme, po përgjigjet kanë qenë shumë filozofike në, në këtë aspekt. Edhe pastaj përgjigja tjetër ka qenë se kinse Zhegrova nuk ka pas minutazh të mjaftueshme. Kjo nuk duhet me qenë arsye sepse ai mundet mos me pas minutazh tek Juventusi, por në, në ekipin e Kosovës ai ka qenë i padiskutueshëm, po mendoj unë. Dhe sido që të jetë, ë derisa derisa trajneri fiton ai gjithmonë ka drejt, por kur humbet atëherë kur humbet ndeshja atëherë duhet me marrë përgjegjësinë. Dhe kjo që që ende deri sot kërkush nuk e ka marrë përgjegjësinë, nuk është në rregull sepse nëse nuk e merr përgjegjësinë, atëherë i mshefim dobësitë tona. Nëse i mshefim, na nuk mundemi me i luftu apo nuk mundemi me i ndryshu. Bilbil, pyetja e fundit. Po të ishe përzgjedhës i Kosovës, kon e kishe, kon e kishe, cilin lojtar do ta kishe titulluar të padiskutueshëm për gol, për lojë? Zhegrovën? Shqo, të padiskutueshëm janë pjesa dërrmuese e këtyre lojtarëve që kanë luajtur. Nxjerrma një. Po. Një që është Muriqi, Muriqi ka qenë golshënues i La Ligës edhe nuk diskutohet asi. Rahmani është në Serie A, është i padiskutueshëm. Pastaj në mes të fushës kemi pas Abdullahu, ka pas futbollistë të cilët vërtet kanë cilësi, pastaj Fisnik Asllani i padiskutueshëm, por edhe Zhegrova është në mesin e tyne dhe është dam i madh që për skaj Asllanit mos me qenë edhe Zhegrova. Prej tërë tyne një, kon ma e kishe nxjerr, e kishe veçu. Në shijen tënde, tek e fundit, se futbolli është edhe shije. Që nuk është shumë vështirë me i nda lojtarët e mbrojtjes me mes fushën, me sulmin, sepse, sepse sport, sporti, futbolli në realitet është lojë kolektive, edhe gjithmonë për me fitu duhet me funksionu grupi. Kosova ka qenë e suksesshme vetëm se ka funksionu si grup, jo si individ. Si individ është shumë vështirë, prandaj unë mm, nuk muj me, me nda diken, po them në mbrojtje, Rahmani është i padiskutueshëm, Në sulm, Muriqi është i padiskutueshëm, në mes fushës, Musliu, po më duket është i padiskutueshëm, edhe pse në ndeshje kundër Turqisë nuk është se ka qenë, ka qenë në momentin më të mirë, po këta janë lojtarë të padiskutueshëm në këtë moment në sipas reparteve. Okay. Dhe e pranoj si përgjigje. Dhe është është shumë vështirë me i nda këta dhe ta thash edhe në në sulm një, një ekip, një përfaqësuese që e ka Muriqin, që e ka Zhegrovën, mm, është, është, pse jo edhe Rashicën, edhe pse në kohëve të fundit i kanë gjetë behane shumë, um, kinse nuk po e jep maksimumin, unë mendoj që Rashica është prej njërëve, njëri prej lojtarëve shumë cilësor, i cili, i cili mund të kontribuojë shumë në, në, në kualifikimin e Kosovës në këto evenimente, sepse është një djalë me karakter, është një, një fatkeqësi tjetër që cilësia, kualiteti i Kosovës është edhe i shpërndamë. Na kanë shku disa lojtarë që luajnë për shtete tjera edhe kjo është edhe një prej arsyeve që në këtë moment jemi kështu si jemi, por unë jam optimist që Muriqi do të jetë sulmuesi në evenimentin e ardhshëm evropian. Faleminderit profesor. Ishte kënaqësi.